Nga Strasburgu ka ardhur një vendim që rekomandon gjykatës lartë që të rifillojnë hetimet. Ajo ka seriozisht do të vendosë drejtësinë në Shqipëri për të rihetuar ato gjitha ato çështje që kanë ngelpezur, duke filluar nga zëdhënia janari. Për gjaket e diela pas përndjekjes 23 vjeçari ekzekuton me plumë në kokë të rënë qëllon edhe veten në Vlorë në bir dyshohet se janë vrarë në banesë. Mbyllet takimi traditor Bushati Kocias shënohet për parim thelbësor për çështjet e mbetura pezull, nesër nis zhvendosja e eshtrave të ushtarëve grek. Mbyllen votimet për kryetarin e vetëvendosjes, Kurti kandidoni vetëm të dorëhequrit bojkotojnë procesin. Afrim Krasniqi pas pak në Ora News për të komentuar situatën. Përkujtohet 7 vjetori i 4 viktimave të ngjarjes së 21 janarit, familjarët kërkojnë vendosjen e drejtësisë. Protesta në Rumani kërkohet luftë ndaj korrupsionit, tubuesit udhtojnë 450 kilometër për të mbledhur në kryeqytet. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se vini në lajmet e orës 20 këtu në Ora News. Refuzimi për t'u lidhur është kthyer në një tragjedi. 23 vjeçari Edicioni Belula, i lindur në qytetin e Fierit, ekzekutoi me plumë në kokë Arieta Muratin dhe më pas veten. Vajza ka ndruar jetë vetëm pak minuta pas ngjarjes, ndërsa i riut ndodhet në gjendje kritike për jetën në reanimacion në Spitalit të Traumës në kryeqytet. Refuzimi për t'u lidhur duket se i ka kushtuar shtrenjtë një 21 vjeçare studente në vitin e 3 në drejtësi. Ajo humbi jetën mesditën e së dielës pasi u qellua nga bashkëqytetari i saj, 23 vjeçar. Ngjarja u regjistrua para portës së Fakultetit të Mjekësisë, rreth orës 14:52 minuta. Sipas policisë, autori i ngjarjes është Edicioni Belula, i cili pasi ka qelluar me pistolet 21 vjeçaren Ariela Murati, ka qelluar më pas edhe veten. E reja ka ndruar jetë vetëm pak minuta më pas në Spitalin e Traumës në kryeqytet, ndërsa 23 vjeçari ndodhet në gjendje të rëndë për jetën në reanimacionin e Spitalit të Traumës. Ngjarja ka ndodhur në sytë e shumë dëshmitarëve, të cilët kanë njoftuar menjëherë policinë, ndërsa mësohet se viktima në momentin kur ka ndodhur ngjarja ka qenë e shoqëruar edhe nga motra e saj. Siç bën të ditur policia, paraprakisht dyshohet se shkak për ngjarjen e rëndë ishte kërkesa e 23 vjeçarit për lidhje me studenten, e cila e ka refuzuar, teksa mësohet se të rinjt kanë qenë në të njëjtën shkollë, në fshatin Zharrës të Patosit, por për lidhjen e tyre kundër kanë qenë edhe familjarët e vajzës, të cilët mësohet se për këtë vetëm një javë më parë i kishin kërkuar djalit që ta linin të qetë. Hetuesit në vendngjarje kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armë zjarri, pistolet dhe 2 gëzhoja, ndërsa po punojnë për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Vlorë, në afërsi të pyllit të Sodës, ku nënë e birë dyshohet se janë vrarë dhe më pas janë djegur në banesën e tyre. Viktimat janë Selkia Hoxhallari, 70 vjeçë, dhe djali i saj Nevruz Hoxhallari, 43 vjeç. Nga ekzaminimi i trupave të dy viktimave paraprakisht janë zbuluar shenja dhune dhe vrasje tek nëna, por edhe djali i saj. U mendua si një ngjarje aksidentale, por rezultoi një krim makabër i dyfisht. Selkie dhe djali i saj Olsi Hoxhallari, banues në lagjën 1 Maj në Vlorë, nuk humbën jetën nga flakët e zjarrit siç u dyshua fillimisht. Ekspertiza mjekoligjore zbuloi se nënë e birë janë vrarë me mjete rethanore orët e para të mëngjesit të së dielës. Për t'u siguruar për zhdukjen e provave, autorët i kanë vendosur zjarrin krevatit të 43 vjeçarit, nga ku flakët janë përhapur në të gjithë dhomën, ku Selkia 73 vjeçare dhe djali i saj Olsi qëndronin gjatë mbrëmjeve. Versionin se ata ndruan jetë si pasojë e zjarrit e besuan dhe vetë familjarët, të cilët dyshonin se rrjedhja e gazit në kontakt me një cigare të lëndezur shkaktoi tragjedinë. Rreth orës 4 na lajmëruan. Erdhi policia, kishte shofikur zjarri këtu. Erdhëm i gjetën të mbaruar të djegur. Në kohë gjetëm edhe bomën jashtë që akoma ishte, s'kishte mbaruar bomba. Por mjekët rrëzuan gjithë versionin e parë të ngjarjes. Edhe policia konfirmoi pas ditën e së dielës dëmtimet fizike në trupat e pajet. 73 vjeçaria u gjet me shenja të dallueshme në fyt, çka shton dyshimet se mund të jetë mbytur, ndërsa djali i saj është vrarë me disa goditje në kokë. Policia ka shoqëruar në komisariat familjar të viktimave, ku natën dhe vajzat e saj, por edhe të afërm të tjerë dhe fqinj.
Paraprakisht dyshimet e policisë janë se autorët mund të jenë familjar të viktimave, por një tjetër pjesë ku pohetohet është ajo e konflikteve të mëparshme të familjes. Burime për Ora News thanë se vëllai i viktimës prej 2 vitesh po vuan dënimin në Greqi për një vjedhje të kryer atje, ndërkohë në zonë janë ngritur pika kontrolli dhe grupi hetimor po vjon punën për të hedhur dërit mbi krimin e 2 fisht që tronditi Vlorën. Ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë përfunduan takimin 3 ditor të negociatave që u zhvillua në qytetin e Korçës për çështjet e hapura dhe të mbetura pezull mes 2 palëve. Ndërkohë në një deklaratë të përbashkët për mediat nënvizohet se ka një përparim thelbësor në bisedime, teksa mësohet se në tryezë janë vendosur çështje të nxehta, duke nisur nga pakti detar e deri tek çështja çame. 3 ditë bisedime intensive mes 2 shefave të diplomacisë shqiptare dhe asaj greke kanë shënuar një përparim thelbësor. Të paktën ky është konkluzioni dhënë një deklaratë të përbashkët të ministrave të jashtëm Ditmir Bushati dhe atij të Greqisë Nikos Kocias. Përmes një njoftimi të përbashkët për shtyp, ministrit sqaruan se është bërë progres në disa drejtime. Të dyja ekipet bën përparim thelbësor drejt arritjes së zgjidhjeve të qëndrueshme dhe afatgjata për çështjet e pazgjidhura, në përfitim reciprok të 2 vendeve dhe qytetarëve të tyre, në përputhje me vlerat dhe normat europiane. Thuhet në deklaratë, burime për Ora News bën të ditur se palët gjatë qëndrimit në Korçë kanë gjetur pika të përbashkëta në çështje të nxehta, ndërsa në tryezë është diskutuar çështja çame, pronat e kishës ortodokse, e drejta e minoriteteve, pakti detar dhe temat e tjera. Dita e diel shënoi edhe fundin e bisedimeve, ndërsa delegacioni grek la qytetin juglindor të Korçës për t'u rikthyer në Athinë. Ndërkohë në përfundim të ditës së dytë të diskutimeve, kreu i diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati nënvizoi vështirësitë e negociatave, por theksoi përparimin e bërë. Këto janë bisedime jo të lehta, për sa i përket faktit që tematika është e gjerë, e shtrirë në kohë, rreth 70 vite histori. Mund t'ju them vetëm që edhe në Korçë kemi bërë progres qëndësishëm. Nuk ka asgjë sekrete sepse temat janë thënë publikisht nga të dyja palët, thjesht jemi në procesin e shtjellimit mëtejshëm të argumenteve dhe shpresoj që edhe drejt zgjidhjeve konkrete. Burimet kanë bërë të ditur se muaj prill do të shënojë edhe takimin e radhës që pritet të jetë përfundimtar në të gjitha çështjet e lëna pezull mes 2 vendeve. Ndërkohë, historia e varezave greke në Shqipëri ka nisur që prej vitit 1985. Ka qenë gazetari Ora News Robert Goro, i cili zbuloi dokumentin ku ish kryeministri Çarçani kërkonte identifikimin dhe saktësimin e numrit të ushtarëve grek të rënë gjatë luftës italo-greke në Shqipëri. Ndërkohë, gjatë 22 janarit do të shënohet edhe momenti i zbatimit në terren të marrëveshjes së fundit mes Shqipërisë dhe Greqisë. Të hënën një zyrtarisht, zbatimi i marrëveshjes së arritur midis 2 qeverive shqiptare dhe greke për zhvarrosjen e ushtarëve grek të rënë në Shqipëri gjatë luftës italo-greke në vitet 1940-1941. Lajmi bëhet i ditur nga agjencia zyrtare greke, Anampa. Procesi parashikon lokalizimin, zhvarrosjen, identifikimin dhe pastaj varrosjen e tyre në 2 varreza, në Bularat dhe Këlqyr, sipas vendimit të qeverisë shqiptare në 13 dhjetor të vitit të kaluar. Sipas medias greke, punimet për zhvarrosjen do të fillojnë të hënën ora 11 në dragotët e Pelenës. Në mbikëqyrjen e komisionit 2 palësh do të gërmohet në vendet ku sipas hartave italiane të kohës, por edhe dëshmive të banorëve, janë varrosur qindra ushtar grek që ranë gjatë betejave të përgjithshme me italianët. Punimet do të vazhdojnë kudo ku mendohet se ndodhen eshtrat e 6800 grekëve, nga 8000 që u vranë në periudhën nga nëntori 1940 deri në prill 1941 sipas agjencisë greke. Kërkesa greke për gjetjen e eshtrave të ushtarëve daton prej më shumë se 30 vite më parë. Në shkurt 1985, kryeministri atëhershëm shqiptar Adil Çarçani ka nënshkruar një urdhër që u dërgoi disa ministrive, si dhe komiteteve ekzekutive të 10 rretheve në jug dhe lindje të vendit. Gazetari Ora News Robert Goro disponon një kopje të këtij urdhri. Shkresa titulloi për identifikimin dhe saktësimin e numrit të varreve të ushtarëve grek të rënë në vendin tonë gjatë luftës italo-greke. Me që qeveria greke kërkon kthimin në Greqi të eshtrave të ushtarëve grek, është e domosdoshme të bëhet një punë serioze për gjetjen e varreve të tyre, nënvizonte kryeministri Çarçani. Shefi i qeverisë komuniste udhëzonte Ministrinë e Ekonomisë Komunale, që në bashkëpunim me Ministrinë e Financave të zgjidhë mënyrën e përballimit të shpenzimeve për zbulimin e këtyre varreve. Në vitet që pasuan, Athina u tërhoq nga kërkesa për kthimin në Greqi të eshtrave, duke gjykuar se ato duhet të mbeteshin në Shqipëri. Atëherë filloi një maraton negociatash që përfundoi me nënshkrimin e marrëveshjes përkatëse në vitin 2009.
por kjo marrëveshje kishte mbetur pezull për shumë vite dhe u zhbllokua pas takimit që dy ministrat e jashtëm Kocias dhe Bushati zhvilluan në Kret në nëntor të vitit të kaluar. Nga ana tjetër, reforma në drejtësi është e vetmja shpresë që kryeministri Edi Rama u ka dhënë familjarëve të viktimave të 21 janarit për të fituar drejtësinë të ardhmen. Kjo reformë, sipas kreut të qeverisë, do të shkatërrojë botën e drejtësisë së vjetër. Rama u shpreh se ata që nuk e duan reformën në drejtësi, po e bëjnë vetëm për të mbrojtur kokën e tyre. Në përvjetorin e 7 të 4 vrasjeve të 21 janarit në protestën e Partisë Socialiste në Bulevard dhe në pritjen e 5 me familjarët që kurse u bë kryeministër, fjala ngushëlluese e Edi Ramës ishte reforma në drejtësi. Duke perifrazuar një shprehje të Kantit, Rama tha se bota e drejtësisë së vjetër po shkatërrohet dhe kjo sill shpresë për të ardhmen. Ja vlen të shkatërrosh botën për të vendosur drejtësinë në këtë dhe në atë jetë. Qetësia e kthjellët lidhet me faktin se një botë e tërë ka nisur të shkatërrohet nga themelet. Themelet e një pallati drejtësie ku tragjedia juaj, edhe pse një tragjedi edhe kombëtare, përveç se familjare, u kthye si shumë tragjedi të tjera njerëzish e familjes zakonshme në këtë vend në një fars ku të vrarët në bulevard u rivran. Duke identifikuar qartë as opozitën si penguese të reformës në drejtësi, e përjedhoi dhe të hapjes së negociatave. Kryeministri theksoi se ata që nuk e duan reformën nuk janë dorëzuar ende dhe për të fituar këtë luftë duhet durim dhe qetësi. Ethet e frikës nga ndëshkimi i kanë kapur të pushtetshmit. Janë politikan, gjykatës, prokuror, zyrtar, biznesmen, botues falimentuar, komentatorë të mirë paguar, fuqit huaja apo spiun të tyre edhe të tjera akoma, dhe nuk janë ende të mundur. Aq më pak janë dorëzuar. Shpata e kohës që do ta kpus nyjen e vjetër që mban lidhur drejtësinë në Shqipëri është ngritur. Në ceremoni në fjalën e shkurtër të saj, vajza e Ziverveizit, Ana, i mbështeti të gjitha shpresat e saj tek reforma në drejtësi. Kemi shumë besim se reforma në drejtësi po e çliron pak nga pak drejtësinë. Ne mezi presim që çlirimi të jetë më afër dhe drejtësia nga politika të na jap ne familjarëve mundësinë e rihapjes së dosjes së 21 janarit, ku të ndëshkohen urdhëruesit dhe ekzekutuesit. Ndërkohë, ministra e drejtësisë Tila Gjonaj tha se qeveria do të bëjë ç'është e mundur në mënyrë që të rinisë procesi gjyqësor për ngjarjet e 21 janarit të vitit 2011. Ndërkohë, pas 7 vitesh nga ngjarja në bulevard, ku pas protestës së opozitës mbetën të vrarë 4 qytetarë pjesëmarrës në këtë protestë, ka qenë xhaxhaja Alex Nikës, një prej viktimave vrasja e cilit ka mbetur ende pa autor, i cili apelon që çështja të rihapet. Mark Nika thotë se tashmë janë grumbulluar prova të reja, ndërsa ka besim tek prokurorja e përkohshme Arta Marku, e cila sipas tij do ta çojë para këtë reformë në drejtësi, por edhe çështjen e viktimës së familjes së tij. Vrasja Alex Nikës, një prej viktimave të 21 janarit, është kryer nga arma Andrea Prendit, por në atë kohë ndërhyr për të prishur provat. Ky është pretendimi i xhaxhait të ndjerit, i cili pas omazheve në bulevard tha se ka informacion se janë grumbulluar prova të reja dhe dosja për vrasjen e tij do të rihapet për të hetuar. Ne që në fillim kemi pas përshtypjen ose informacionin se plumi që ka marrë jetën Aleksit ka dalë nga arma Andrea Prendit, por laboratori të kriminalistikës, si pjesë e Ministrisë Brendshme që ka marrë pjesë në manipulimin e hetimeve, e ka deformuar për ta bërë pa identifikueshëm. Mark Nika thotë se në lidhje me këtë çështje ka ndërhyrë dhe gjykata e Strasburgut, e cila pak ditë më parë ka urdhëruar drejtësinë shqiptare të rihetojë ngjarjen. Nga Strasburgu ka ardhur një vendim që prish vendimin ose rekomandon gjykatës lartë që të rifillojnë hetimet edhe për 300 tjerë. Por ato prokuria nuk duket se ka pat në atë kohë të arsyeshme. Allah, se ajo është kompetencë e prokurisë përgjithshme. Duke pretenduar se autori i vrasjes së Nikës është fshehur për shkaqe politike, Mark Nika thotë se ka besim te kryeprokurorja Arta Marku. Nga sa flitet këtu në ambientet, duket sikur ajo ka seriozisht do të vendosë drejtësinë në Shqipëri për të dënuar ose për të rihetuar ato gjitha ato çështje që kanë ngelpezur, duke filluar nga zgjidhja janari, gërdeci më radh. Alex Nika është një nga 4 viktimat që mbetën të vrarë pas protestës së opozitës në 21 janar, por ndërsa për Ziverveizin, Faik Myrton dhe Kuran Dedëm, gjykata shpalli fajtor dhe dënoi gardistët Andrea Prendi dhe Agim Lupo.
Dosja për Alex Nikon u pushua pa autor. Kryetari i Partisë Demokratike Elulzim Basha ka vjuar me takimet në DEK, ku ka kërkuar edhe pjesëmarrjen masive në protestën e 27 janarit. Sipas tij, shqiptarët duhet të reagojnë dhe jo të largohen nga vendi i tyre. Teksa nga ana tjetër, Monika Kryemadhi ka ftuar në protesta sipas saj për të mos lejuar kapjen e sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Opozita ka intensifikuar takimet me mbështetësit në rrethe, ku ka kërkuar pjesëmarrje masive në protestën e 27 janarit. Nga Pogradeci, kryetari demokratëve theksoi se protesta është bashkimi i shqiptarëve kundër padrejtësisë, kundër varfërisë, kundër aleancës së qeverisë me krimin si nëna e të gjithë të këqijave. Do të blej 400 milion makina luksi për veten e tij, ka harxuar 300 milion euro për zyra, për udhëtime luksi dhe nuk gjen para për të bler ilaçet për të smurët. Nëse je pa punë dhe po mendon të largohesh, mos u largo. Eja me ne, bashkohu me ne në sheshin e protestës. Ta nisim ndryshimin e madh ditën e shtunë me 27 janar për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa. Kryetaria e LSI-s, Monika Kryemadhi, në takimin e zhvilluar në Fier, ka theksuar edhe një herë se mazhoranca aktuale po kërkon të kapë drejtësinë. Kjo qeveri nuk ka frikë, as nga ligjet, as nga kushtetuta, sepse dhe ligjet dhe kushtetutën ajo i shkel me të dyja këmbët dhe i përdor si t'i interesoj asaj. Por vetëm frikë që ka, ajo ka vetëm frikë nga fryma e protestuesve. Prandaj dhe data 27 janar ka një vlerë shumë të madhe dhe shumë të rëndësishme për gjithë ne, më shumë për shqiptarët se sa për klasën politike. Nga studio e lajmeve të Ora News, Grida Duma ka nënvizuar se protesta e 27 janarit nuk do të jetë e dhunshme, por do të shërbejë për të ndaluar kapjen e drejtësisë dhe për të mbrojtur interesat e shqiptarëve. Endri Tafani do të jetë kryetari i ri i Partisë Libra. Vendimi është marrë pikërisht nga bërthama e kësaj force politike një ditë pas dorëheqjes së Bemblushit nga drejtimi i partisë. Ndërkohë, përjashtë përjashtimit, kryesia i bëri nga Partia Libra edhe ish deputetes Mimoza Hafizi, e cila e quan këtë vendim si të pavlerë. Në statusin e saj të bërë publik në Facebook, Hafizi e quan këtë vendim të pavlerë dhe ndër të tjera deklaron se nuk ka shkelur asnjë normë statutore dhe etike të kësaj partie. Ndërkohë, ndër të tjera, akti i fundit i moralitetit politike e quan të kryetarit e dorëhequr Bemblushi, i cili sipas Hafizit ajo e hutoi dhe e ngatroi këtë parti. Nga ana tjetër, në Kosovë kanë përfunduar votimet për zgjedhjen e kryetarit të ri të lëvizjes vetëvendosje, ku Albin Kurti ka kandiduar i vetëm. Vendimi i tij për të marrë edhe një mandat të tretë ka shkaktuar edhe një krizë te kjo forcë politike, ku ish kryetari i saj Visar Ymeri, sekretari i përgjithshëm i kësaj partie dhe figura të tjera tashmë kanë dhënë dorëheqjen nga postet. Po ashtu dhe në zgjedhjet e zhvilluara sot u vure mungesa e tyre, ndërsa nga mbështetësit e Ymerit është deklaruar se në nisjen e javës do të vendoset për krimin e një force të re politike apo do të vijohet me debatin e brendshëm të lëvizjes vetëvendosje.